Atë shefi me këtë makinën smart do bëjmë vettingun e policisë rrugore domethënë. Edhe shohim kush janë më besnikët, do t'i marrin punë. Do t'i shkojmë me këtë këtu. Po, do t'i testojmë, domethënë do t'ia lëmë çdo polici këtë makinën nga i ditë në provë. Dhe në fund turnit, kur dërzojnë lekët, do shohim pse na kanë pa futje në veto, apo s'na kanë pa. Dhe ata që s'na kanë pa futje, do t'i marrin punë. Sepse janë njerëz të besueshëm domethënë, dhe kur vi fushata, do t'i përdorim domethënë. Ti hapim plitkët më shtjellme me gazetë tufa tufa. Listën e votuesve, në burën pojnë me se fitajmë zjedet në gjokshë. Shumë mirë të ka shumë. Pe.